Mirë ndoqën fjare në kryeministrit Edi Rama në turin që ka nisur qeveria në shpjegimin e skemës së re të pensioneve, këtë është ndalur në qytetin e Fierit pas krye qytetit. Shkojmë tani përpara se të shkojmë në publicitet, do të shkojmë në lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Raziela Myslimaj, pasi sot eurodeputetët kanë mbritur të Parlamentit Evropian, kanë mbritur në Shqipëri dhe ka pasur hedhje veze dhe kos në drejtim të eurodeputetit grek Fredi Beleri. Përshëndetje Raziela, çfarë ka ndodhur saktësisht? Ndërkohë që është duke u mbajtur edhe një protest apo jo. Incidenti i tretë që shoqëron vizitën e Fredi Belerit, i cili në Tiranë është rikthyer këtë herë si eurodeputet. Kjo është një protest para shtëpisë së Europës, ku zoti Beleri vetëm pak çaste më parë hyri së bashku me shoqërusit e tij, por në fakt u prit sërish me vezë dhe me një protest. Ishin disa vezë që u hodhën në drejtim të tij, nga sa unë arrita të shquaj nga këtu nuk u godit dhe nuk u prek nga asnjëra prej tyre, por në fakt protestuesit, siç mund ta dëgjoni, besoj në sfond dhe siç kemi mundur të përcjellim edhe planet, është një bandë role madhe që mbajnë në duar protestuesit ku shkruajnë Fredi Beleri nuk e prezanton Europën. Një tjetër banderol shkruan kur krimi nuk ndëshkohet, kriminali bëhet deputet. Janë disa nga mënyrat, le themi se si po zgjedhin të protestojnë. Në total janë 7 persona që po zhvillojnë këtë protest simbolike para shtëpisë së Europës, ndërkohë që më herët Nërtil ka patur 2 incidente të tjera. Një qytetar i cili ndërkohë që zoti Beleri futej në kryesinë e kuvendit për të zhvilluar takimet me grupet parlamentare si pjesë e delegacionit të Europës, e ka pritur në një formë proteste me ofendime dhe me disa thirrje kundër tij, duke e cilësuar si vrasës dhe duke i kujtuar masakrën e peshkëpis ku mbetën të vrarë 2 ushtar. Po ashtu edhe pas përfundimit të takimit në kryesinë e kuvendit, zoti Beleri është pritur gjithashtu nga një qytetar te e ti revoltuar, i cili ka akuzuar zotin Beleri si vrasës, ka hedhur në drejtim të ti vezë dhe kos, ndërkohë që pam incidentin e tretë. Faleminderit Raziela për pamjet, për informacionet. Ndjekim edhe reagimin e qytetarit që ju përmendët, që ka reaguar i revoltuar. Ndjekim. Promojnë ju të vidh me një vote, ju shqie, një fusin e burë, kurse këte e sjellin si hero këtu, një hajdut votash, një vrasës njërëzisht, një njëri që s'ka lënë gjitha bërë, që ka bërë burga nejnë dhe këtej, që s'ka lënë gjitha i bërë këtë popullin dhe këtë vendi. Qa hodhë dhe të Beleri? Kose vezë, nuk kisha ndyrësira, plehra duhet i hivja ti plehre, se s'meriton më tepër, me vjen turp për këtë popull, për këtë reni, për këtë pastar të rinj. Se nuk vinë në proteste, sot duhet ishin proteste. Armin Qori duhet ishte këtu, Adriatic Lapaj duhet ishte këtu, Endri Shatani duhet ishte këtu.